Specialistët për hetimin e krimeve në komisariatin e policisë Durrës në kuadër të operacionit policor të koduar plazhi Ilir kanë vijuar kontrole dhe verifikimet në të gjithë vijën bregdetare të qarkut, me qëllim lirimin e hapësirave publike të zëna në kundërshtim me ligjin. Si rezultat, u konstatuan dy raste të tjera të paligjshmërisë, për të cilat u referuan materialet në prokurori për veprat penale pushtim toke për dy administrator subjektesh ekonomik konkretisht për shtetasit me inicialet E, B, 35 vjeç pasi ka vendosur 42 shezlon dhe 21 çadra pa lejen për kace, shtetasit tjetër me inicialet FG, 46 vjeç pasi kish vendosur 80 shezlon dhe 40 çadra pa leje për kace. Shezlonët dhe çadrat u sekuestruan nga shërbimet e policisë. Kontrollet dhe verifikimet vijojnë në teren.